E qartë, zoti Berisha, unë do doja në fakt të diskutonim edhe dy çështje të tjera së bashku, duke përfituar nga rasti se jemi në komunikim të drejtë për drejtë së bashku, e para lidhet me nisjen e procesit gjyqësor në Hag për ishkrerët e UÇK. Cili është komenti juaj dhe si e keni parë ju të gjithë këtë proces dhe deklarimet e tyre të para që prej fillimit të muajit prill, kur nisën edhe seancat dëgjimore dhe gjyqi në Hag? Nuk është faleminderit, fillimisht nuk është që po e them unë, por e kam thënë dhe shumë mekanizmat e tjerë që merret me mbrojtjen dhe drejtat e lirive themelore të njeriu, duke shprehur shqetësimin për mungesën e transparencës. Themelues të UÇK-së që ndaj cilëve ka nisur procesi gjyqësor në Hag, tashmë e dy vite gjysmë po bëhen në paraburgim, pa asni mos justifikimi si që është nga ekspertet e drejtës penale ndërkombëtare. Procesi nisi me një lajm të mirë, sepse si që është nisur në fillim me akuzat e senatorit Zvicran Dik Martin në organizimin tashmë të një orë, thelësisht të një orë, të dekonspiruar se i njëti ishte edhe i ngarkuar me detyr nga serbët dhe rusët, u rëzua poshtë ushtria shërimtare Kosovës, krerët e saj në akt akuzën e prokurorisë, të organit akuzës u pa që nuk ngarkohen me një, si me thënë, shqesim të madhë, për cilin edhe Këshilli i Evropës u detyrua të aprovoj këtë rezolutë Parlamenti Evropian, si që është trafikimi me organe. Liderët tanë, themelues të UÇK-së, ata që shpallën pavarësinë e këtij vendi, ata që janë themeltarë, si më thënë, bashkë me të tjerët, natyrisht, për shëndetimin e Kosovës, sot po qëkohet në Hag, pa drojë, sepse nuk ishin ata që organizuan trafikim organesh duke përdorur dhe territorin e Shqipërisë. Dhe me vjen mirë, fillimisht që kjo njohë dhe ze, si që tha dhe presidenti Thaçi në fjallin e ti të mbrojtjes, kjo njohë dhe ze për të cilin Kosova është rënduar gjatë me vitet të tëra, nuk qëndron më mbi ne. Prokuroria ndërtoj një proces gjysor si pas specialistëve, duke i përseritur epizodet proceseve gjyqësore që kanë qenë në Kosovë, kolege ndëruar, të cilat proceset gjyqësore në Kosovë dhe në Tribunalin Ndërkombëtar të Hagës për Jugosllavi, kanë konstatuar, kanë vërejtur, se UÇK nuk ka qenë ndërmarje për pashket kriminale, si që insiston aktualisht prokuroria, dhe së dyti, UÇK nuk ka pasur hierarki funksionale të komandës për sa kohë që të njëjtin akuzohen. Kemi të njëjtin gjyqtar, të njëjtin prokuror që sot janë në Hag, e të njëjtit kanë shërbyer dhe në kuadrët e Kombës të Bashkuar në Kosovë pas luftës në EULEX. Prandaj kjo, si më thënë, na risjell në vëmendje një përjetim ne në Kosovë, duke e kthyer shqetësimin objektiv, se a kemi të bëjmë me drejtësi apo thelbësisht me padrejtësi.